Kosova për herë të dy do të jetë një koçire e ushtrimit më të madh ndërkombëtar Defender Europe 23. Në këtë ushtrim ceremonia hapset, e cili të mbajtë tjelë në sheshin Skënderbeu. Kosova radhitet e 4 nga 25 ushtrit pjesëmarrëse. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, këtë ushtrim e ka quajtur si historik për vendin. Ky ushtrim ndërkombëtar është një simbol i vendosmërisun kolektive për të ruajtur paqen dhe stabilitetin në një botë që po sfidohet vazhdimisht. Është një kujtes se forca jon nuk qëndron vetëm në fuqin e armëve tona, por në lidhjet që krijojmë, në aleancat që ne ndërtojmë dhe në vlerat e përbashkëta të cilat çdo ditë po i kultivojmë. Ndërsa kryeministri Albin Kurti ka theksuar se Defender Europe 23 është ngjarja më e madhe stërvitore ushtarake që ka ndodhur ndonjëherë në Kosovë. Përgatitja për të përballur me kërcënimet e njohura, si dhe ato të paparashikueshme, është e domosdoshme. Ashtu siç është e domosdoshme rritja e ndërveprimit dhe ngritja e gatishmërisë luftarake, e që janë objektivat kryesore të ushtrimit Mbrojtësi i Evropës 23. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeffrey Hovenier, është shprehur i lumtur me përparimin e FSK-s. Hovenier tha se kjo është ndërmarrja më e madhe dhe më ambicioze që FSK-ja e ka ndërmarrë deri më tani. Jemi shumë mirë njës të shojmë FSK-n si kontribuesen më të madhe të rajonit me mbi 1300 ushtarak që marrin pjesë në këtë ushtrim. Në më pak se 4 vjet prej krijimit të FSK-s kemi qenë të mahnitur dhe të lumtur me përparimin e FSK-s dhe me mirënjohet e shumëta për punën e saj profesionale. Hovenier po ashtu ka përgëzuar për reagimin e shpejtë të FSK-s gjatë tërmetit në Shqipëri e Turqi. Ministri Mbrojtjes Arment Mehaj ka thënë se paqja është vetëm një rrugë, ndërsa konfirmoi se rrugtimi dhe qëllimi i FSK-s është vetëm antarësimi në NATO. Gjatë këtyre dy viteve, fokusi jon kryesor ka qenë rritjen e numrit të ushtarakëve, trajnime, stërvitje dhe shkollime, pastaj ngritjen e kapacitetit luftarake përmes blerjeve dhe pajisjeve ushtarake dhe sisteme të reja. E gjithë kjo është bërë për t'i dalë Zot vendit tonë. A dhe unë e shliruar dhe lirin e fituar nga ushtria shlimtare e Kosovës, ne do të ambrojmë kur do që do të jetë nevojshme. Për dallim nga vitet e kaluara, këtë vit Kosova do të ketë 3 fishin e numrit të ushtarve, që do të marrin pjesë në stërvitjet e udhëhequra nga SBA-ja. Pjesë Defender Europe 23 do të jenë 25 vende antare të NATO-s, me mbi 24.000 ushtarakë.